Familia e dy herojve të paruar të luftës për liri, motër e vëlla nga Berati, Margarita e Kristajsh Tutulani, ka qenë etapa e pare vizitave të presidentit e Recep Mejtani, i shoqyruar nga krye bashkjako i tiranës Albert Brojka. Veterani Thoma Hagistasa, daja i Margaritës dhe Kristaqit, ka përkujtuar pes koriku në vite 1923, ku ata u rëthua në Berat nga fashiset italian dhe një dit më pas u ekzekutuan në moshën e rinis Margarita 19 vjeqë dhe Kristajshit vetëm 24 vjeqë. Më pas vizitat e presidentit të Republikës Recep Mejdani kanë vijuar në familjen e dëshmorit Ismail Strazimiri, një familje kjo me tradita patriotike, bide saj kanë luftuar me pushke me pen për lirinat atë deut, theksoj presidenti Mejdani. Kryetari socialist Fatos Nano ka vizituar sot disa familje dëshmorësh e veteranësht të luftës antifashiste nacional qërimtare pa kontributin të uaj të qmuar ju drejtua nano veteranit Gjafer Peqi, nuk do të arinim të festonim këtë 55 vjetor. Vite kjo sot ju është drejtuar nano familjes Peqi, jo për të takuar me njëri tjetëri në i ditë simbol si 29 nëndori dhe për të kujtuar herojnë dhe dëshmorë dhe luftës antifashise nacional qirintare, por mbi të gjitha për të dëshmuar se lufta dhe gjaku për liri mbeten për ne të shenjë ta në angazhimin për të bërë Shqiprin në Europë. Nano ka vizituar edhe familjen e dëshmorit Sadi Petrela, ku evidentoi shpirtin liridashës të banorve të krye qytetit. A i ka theksuar se lufta antifashiste në bashkoj me aliancën antifashiste botërore, tradit që s'jelë paranesh, mesajnë e integrimit të Shqipëris në strukturat euroatlantike.